Forumi rinor i Aleancës Kosova-Ere Dega në Hajvali ka bërë shpërndarjen e dhuratave për fund vit për fëmijët me aftësi të kufizuara. Këto dhurata u dhanë sot në objektin e Hendikosit në lagjen Dardania në kryeqytet. Kryetaria e forumit rinor në Hajvali, Adelina Fazliu, tha se rinia duhet të jetë faktor vendimarrës. Rinia është duhet të jetë faktor vendimarrës, andaj si dhurat simbolike, ju kemi pru ka një dhurat për fund vit, edhe ju bëj apel të gjithë trive që të merren më shumë me njerëz me aftësi të kufizuara, ju krijojmë edhe këtyre mundësi sepse edhe këta janë pjesë e pandarshme e shoqërisë. Ndërsa kryetari i Mabetex Group Islam Pacolli bëri apel për të gjithë qytetarët që të përkushtohen për këta fëmijë. Kisha bëu apel që gjithë njerëzit, gjithë qytetarët që kanë mundësi, mos largohen, po të afrohen dhe të japin ndihmën e vet. Pavarësisht e madhe e vogël, është simbolik apo jo, është një përkrahje e duhur edhe nevojshme për arsye që kjo shoqënia jonë. Durim Gashi, psikolog në Hendikos, tha për Tribuna Channel se kjo nuk është hera e parë që ky forum ka shpreh gatishmërinë për shpërndarjen e dhuratave për këta fëmijë. Kjo nuk është hera e parë që ky forum ka shpreh gatishmëri për dhënien e dhuratave apo të donacioneve për Hendikosin në përgjithësi dhe për fëmijë me aftësi të kufizuar. Kjo ka qenë prezente edhe viteve të kaluara, mirë po edhe gjatë festave të tjera gjatë vitit. Nuk është i vetmi donatori dhuratave për fëmijë me aftësi të kufizuar, për shkak që deri në fund vit Hendikosi pranon edhe donacione dhurata të tjera dhe nga biznese apo individ të ndryshëm, ku gjitha destinohen për fëmijë me aftësi të kufizuar. Hendikos në vazhdim e aktiviteteve të cilat i bën që nga fillimi i vitit e deri në fund vit grumbullon dhurata nga njerëz të vullnetit të mirë dhe këto dhurata i destinohen jo vetëm për fëmijët me aftësi të kufizuara, por edhe me persona të rritur me aftësi të kufizuara.